goditjet e ndaj meje kanë ndodhur gjithmonë në sferën e personales, le të themi kështu. Pamjes personit etj etj. Po të mendohem pak, sigurisht atëherë gjithmonë nuk ka ardhur mirë goditjet nënbrez, të cilat nuk janë asnjëherë normale. Dy gjëra më vjen mirë nga kjo. Një që pavarësisht se sa shumë më ka shkaktuar mua traumë, mërzi etj etj, asnjëherë nuk jam kthyer. Sepse çastin e parë që do doja që të thoja të vërtetat e mia, që jam e bindur, që çdo grua së pari, pastaj shoqëria në tërësi, do t'i mirë kuptonte dhe do t'i pëlqente madje, ma lejo ta kem këtë mungesë modestie, sepse njeriu në vërtet ashtu siç është e pëlqejnë që të gjithë, pavarësisht se është i ndryshëm, edhe po të jetë i ndryshëm. Përsëri do të isha pjesë e një lumnaje, le ta themi kështu, që nuk do të ndalonte përsëri. Shqipëria nuk ka taban ende. Të kuptoj njerëzoren nga jo njerëzorja. Shqipëria nuk ka taban ende që të ndaloj diku ka një minimum tabani për arsye të tjera. Kjo e ka bërë që njerëzit që kanë qenë rreth meje, përveç meje, ta vuajnë shumë. Ta vuajnë shumë njerëzit përreth teje. Jetën time publike dhe le të themi vetë përmbajtjen time dhe atë që më është dashur mua të duroj. Me aq sa mund të jap grida për tek sa hermetikes. Është e hapur grida duma për dashuri? Sa intrigon burrat grida duma? Sa tërhiqen të tjerët prej meje? Nuk e di, mendoj që i duke me largët.